Shëndeti ishte plotjet. Kishte njëjtë me standarde normale, me familje, por kishte lumturi mes tyre. Ditët nisim plot gëzim dhe gjallëri. Në shkollë ishte një nxënës mesatërisht i mirë, por që donte shkollën. Familja e tij ishte gjëja më e çmuar në jetë, e cila i dukej çuditshëm kohët e fundit. Atë që ndjehte kretësi, filloi të bëhej vendi më i ftohtë. Kaluarja e tij e ndjehte prapë çdo kujtim i duke nga një ankth, e cila filloi të ndërtohej dhe të dukej lumturia e tij. U largua nga familja dhe shoqëria e vjetër, filloi të dukej jeta më e lehtë. Për çdo ditë brenda zemrës kishte një pendim që tregonte që jeta e tij do të përfundonte. Pa u bërvon, një ndje brenda ti fillo të thërreste ndërgjegjet, e cila do të ndriçonte të ardhmen dhe të kaluaren, të lente si një kujtim. Sanda gjata, për vetë jetë është të shkurt. Vitet kalojnë të vje fundi, valë zë tjetë kjo fund për ty. Êshtë rruga vetë me që në cak të qonë, dhe është rrug tjetër të latë disë. Andaj gjithë dhe për qëndrojë në rrugën drejtë amë shushë më e rrisë.